jemi Prishtinë, si njerë që njeko gjami e Vučićin. Politikën serbe, po si po, po dhe Vučićin personalisht. Që që njemi. Kur, asnjë jo kur, me thonë. Kombi serb, një po kur, s'ka qenë pozicin, me thonë, është një ofendimi ma, kur shë dritonë. Unë e përcjeti shumë zhvillimet atje në vazhdimësi. Është habitshme në qëfar niveli ka rajë kombë. Nivel të përfasimit. Është lumi shëshëris. Gjeneza politike serbe, serbet glorifikojnë si shtetë. Glorifikojnë dy shtylla e ka. Edhe kam betë në të dy shtylla prej krejimit tyre. Kishën edhe ushtrinë. Është shtetë në esenë militaristë. Pra në kisha atyre, në detyrë dyte ka predikimin për çka është e krijuar. Më shërbi Zotit dhe fesë. Parë në ka hegemonin. Shteti dhe kisha, e kur thëllë shteti, ushtria dhe kisha në Serbi, janë të pandashme që nga krijimi. Dhe, kur dhe që shkoni në Serbi, e bani një sondash, të dyja jo dalë në gjithë mund më të besumet. Në esenë, shpirti atje mlana, të melet e ty në militariste. Dhe ata nuk din tjetër me bo. Ata krejtë krenarin e ty në kanë militariste. Nuk në fusha tjera, ata nuk din me funksionu. E kanë probleme me funksionu. Mësë rrani, kini një shteti që ti ka vra mbretrit e vetë, kriministrat e vetë. Në vazhdimësi, Serbia një jetë, në kitra janë turnin, mbretëreshe në ka hudhë nga balkoni. Militarët, oficerët, ushtarakët, mbretin e kanë, ja kanë hekë kokën. E këtë do një thoni që e përdor... E kanë vra kriministin fundit Gjingjiqin. Qa për du me thanë? Vučići i përdorë të përkonsumën e vetë, të mbranëshëm. A e din që ushtria dhe ushtria serbe, kur, asnjëherë, kur, nuk kanë mërshkinë Kosovë. Kur, asnjëherë. Se këtë edhe këtë drejtim, ata janë kohë që kështu të meqëm, edhe i masin mje punët. Kur, asnjëherë.